Nureddin Dumani dhe Henrik Hoxha e kanë marrë statusin e të pënduarit të drejtësisë, duke zbuluar emra që kanë shkundë nga pluhuri historisë gjare kriminale që datojnë që nga viti 2011. 8 grupe kriminali janë goditur nga SPAKU, ku nga 32 urdhër areste, 18 janë ekzekutuar, 9 prej të cilave në burg, ndërsa 14 janë ende në kërkim. Pra janë 14 të fortë, të cilëve nuk janë vënë prangat e policisë, çka hedh dyshimet se edhe në këtë rast mund të kemi pasur te konspirim të operacionit të policisë. Por cilët janë ata? Cilët janë emrat më të bujshëm? Tao Çela i shpallën në kërkim kombëtar dhe ndërkombëtar. Elvis Martinaj është konsideruar si nga njerëzit më të rrezikshëm në Tiranë. Suel Çela nga Elbasani rezulton i dënuar në Itali për trafikim narkotikësh. Po ashtu edhe Florent Çapja i shpallën në kërkim ndërkombëtar nga shteti shqiptar, por ai ndodhet në Dubai, vend me të cilin Shqipëria nuk ka një marrëveshje ekstradimi. Kamer Mahja njihet si një ndër emrat më të njohur të botës së krimit dhe është pjesë e listës së shpallur nga policia e shtetit. Nga aksioni i SPAKU-t janë zbaruar edhe ngjarje që publiku nuk i dinte. Një prej tyre është që Tao Çela ka eliminuar Fatmira Detën, një vit pasi viktima kërkonte drejtësi për djalin e saj, Elvis Detaj, që ja vran dhe ende nuk po gjente dot autorët. Po ashtu, një tjetër krim i porositur nga Suel Çela është tentativa për të vrarë administratorin e shkollës private Lulzim Masha. Partia qeverisëse përgëzoi autoritetet. Kryeministri Edi Rama e cilëson si shembull i mokuptim plot të fuqizimit të organeve ligjbatuese dhe vendosmërinë e madhe të tyre për të goditur krimin organizuar me të gjithë forcën e ligjit.